U shënua 100 vjetori i shkollës e parë Shqipe të Stublës dhe mësuesi të saj Don Mikel Tarabulluzi. Për kontributin e tij Tarabulluzi është dekoruar me medaljen e art të kryetarit rrugove. Shkolla e parë Shqipe në Kosovë, ajo e Stublës, u hap në mars të vitit 1905 nga famulltari i famullisë së Stublës, Don Mikel Tarabulluzi. Në manifestimin i cili shënoi 100 vjetorin e kësaj shkolle, u shfaq edhe filmi dokumentar i autorit Agim Kajtazi. Kjo shkollë u hap para Kongresit të Manastirit, dhe alfabeti që u përdori ishte ai i mjedës dhe shoqërisë Agimi. Hapja shkollës shënon një ngjarje të rëndësishme për arsimin shqip. Edhe manifestimi kulturor dhe shkencor Don Mikel Tarabulluzi mbahet për 15-ën herë. Kështu që gjatë gjithë kësaj kohe kemi grumbulluar materiale, kemi dhënë argumente të mjafta pak e shumë për figurën e tij, për shkollën, edhe për rrethonat e tjera historike. Manifestimin e përshëndetje dhe Mark Sopi, peshkvi i peshkvisë së Kosovës. Besoj se është edhe porosia e Don Mikelit, që me fuqinë të përbashkëta që zhveproi ai në kohën e vetë, edhe me siguri patën sukses edhe pse nuk e arritën atë fundi qëllimin kryesor, na jemi tashti në atë rrugë, por edhe shumë afër. Këshilltari Salit Caca, në emër të kryetarit rrugova, për kontributin e tij, Don Mikel Tarabulluzin, e nderuan me medaljen e artë. Në mbyllje, këndoi edhe këngëtarja Shpresa Gashin.